Stina e virozave dhe numrit të lartë të pacientëve të cilët kanë simptoma, me sa duket në njësinë administrative Novosel, nuk ka përfunduar. Mjeku i qendrës shëndetësore në Novosel, Arben Gjuveli, konfirmon se pavarësisht përfundimit të periudhës së zakonshme ku zgjatin virozat e Stinës, këtë vit ka një zgjatje të afatit për sa i përket personave të cilët shfaqin simptoma. Kjo zgjatje afati sipas Gjuvelit ndikohet nga një sër faktorësh, teksa simptomat të cilat konstatohen më tepër tek pacientët janë gastroenteritet, bark të vjella, si dhe temperaturë e lartë. Mjeku Gjuveli konfirmon se më të prekur janë kryesisht fëmijët, por nuk mbeten pas as personat e moshës së tretë, teksa thos se numri vizitave çdo ditë është më i lartë se ai një viti më parë apo edhe se eksperiencat e viteve të kaluara. Ndryshe nga vitet e kaluara, ka një numër vazhdon të ketë rastet të smundshmërisë akute, ajo që e quajmë me termin e përgjithshëm viroza, janë infeksione virale që mund të shfaqen me probleme të fytit, me probleme të rrugës sipër, me frymarrjes ose me probleme gastrointestinale tip diare të vjella të kësaj natyre, me një çik temperaturë ose me raste të caktuara dhe me temperaturë të lartë. Gjithsesi është e vërtetë që këtë vit, edhe pse jemi pothuajse në zyrtarisht në stinë e verës, ka vazhdon një gjendje e tillë ngarkese virale, të themi. Mund ta konsiderojmë si të zgjatur në periudhë kohore? Tani na përvoja, na tradita duket pak e zgjatur, po nuk është ndonjë çudi nëse tani dhe klima ndryshon, shumë gjëra ndryshojnë. Kështu që gjithë klima apo ka fare? Nuk e di, nuk mund të them, janë viruset kanë ciklet e tyre, nuk është se shu gjithsesi kanë të bëjnë me ndryshimet e motit, lëkundjet e temperaturave, gjëra. Gjithsesi viruset kanë ciklet e tyre, ne nuk ndrymë dot. Kush janë mosha për prekur? Po fëmijë të moshuarit, kryesisht fëmijë, po edhe të moshuar, që shfaqin pasaj probleme respiratore, koll, bronshite, në një probleme më i rëndë, në një dhe shtrim në spital, sigurisht, por janë gjëra që brënda situatave normale që t'i quajnë. Sa mund të shkojnë vizitat në ditë, pak të nëse mund të bësh një bilancë ose me në? Po, tani jemi praktikisht të tani sot që po flasim, më shumë pede sot ka pas raset të tila, më shumë gastroenterite, të themi barket vjela që me temperaturë, sa mund që varet në ditët ka, nga kjesë saktua, nuk mund t'jap një shifër, po ka, është një situatë gripale tipike, erdhe me 10-15 raste, 20 raste, dikur me 2 raste, nuk është e thëna, po që ka një nga kjesë. Fatmirësisht, në njësinë administrative Novosel dhe në qendrën shëndetësore kryesore të kësaj njësie, nuk ka personat të cilët janë të raportuar për gjatë kësaj periude me koronavirus. Numri tyre ka rëndjeshëm, teksa shifra tregojnë se ky virus në këtë njësi thuajse nuk ekziston. Shumë persona, edhe për shkak të mungesës së frikës, zgjedhin mos të testohen pavarësisht se shfaqin simptomat të cilat mund t'i përkasin Covidit.